Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në këtë të premte në ABC-n e mëngjesit. Ja ku jemi edhe sot, data 18 prill 2024. Koha po përmirësohet. Mirëmëngjes, Fabi. Mirëmëngjes, pasi ti akoma nuk e zgjuar për sot, por data është 19 prill. Okej. Okay. Mirëmëngjes, kolegë. Mirëmëngjes. Ka ngelur ora, duket ditë në djeshme. Pasi ka luajtur ditë të bukur. Pas jo, pas derbin, pas derbin. Cilin derbi? S'ka pas derbi dje. Kishte ishte derbi, ishte njëri tek Fevziut. Aha. Tek. Ka qenë e qartë. Derbi kjo. Derbi është. Kjo është vërtet. Po, pra. Po. Ndërkohë Dajti është zbardhur, ka vënë një qeleshe të bardhë dhe rall ndodh që të në fund prillit, domethënë. E morën pallton ti nga pastrimi kimik. Jo, alash atje domethënë. Pse? Po, nga që ishin këto zbokthet, duke si me borë. A e kuptoj, të mesh. Të mesh, të mesh. Çka ke? Jo. Këtë flok. Dikush që s'ka flok nuk mund të ketë zbokt. Po, kjo është vërtet. Do të jetë zbokti tjetër kujt. Pra, mo, ka vesh burri asaj gruas që pa, punon atje pas. Kolegu ka zgjedh pasportin e ri. Spak 1 2 3 4. Po, a kjo kuptohet kollaj? Po, s'ka problem. Kush kuptohet kollaj? Ka njëri guximi, ka burrën e të shkruaj spak 1 2 3 4, çfarë thua domun? Po, për pasportin është goxha mirë. Megjithatë. Ke pas? Urdhë. Ke ditë? E ke ditë, e ke ditë. Me gjithë, kolegë, kam një njoftim shumë për shumë të rëndësishëm që duhet të të bëj që në fillim programit. Unë e di që ti e një talent i jashtëzakonshëm. Do më dhëmë ke je shumë dimensional, apo jo? Shiko, jo, meri me shaka, unë për vete, por, jam në vetës. Por, punët e tua kryesore njëtë është mjekësia, sepse ti ke studiu mjekësi, dhe shkrimtaria, sepse ti e një nga skenaristët më të njohur dhe më të paguar në Shqipëri. Po, po, dhe të paguar në Shqipëri. Pos kësaj, je dramaturg, sepse ke realizuar një nga komedit më të ndjekura në vitet 2000, Lotaria Amerikane. Po, po. Dhe vazhdo në shkruan e kështu. Dil shpet, koleg. Por, dil shpet, por, se por, më preokupon. Por, i dashu koleg, ti edhe aktor. Jo. Ke marrë pjesë në një rol, tek një rol të vogël. Seriali i jashtëzakonshëm Kuqezi. Çka ka bërë? Ka luetur një mjek. Gjagjin? Ka luetur mjekun. Kam luetur një mjek. Oh. Përveç kësaj, kam bërë dhe një rol tek komedia Deti të Razuar, që është dhe në Klan 2004, okay. Që kam shkuar po vetë. Tani, ndoshta mund të vazhdo, apa nuk e dija, Detin e të Razuar se dija. Oh, pas ke bërë gjëra, ole, ka ardhur një kompani shumë e madhe amerikane, e cila po bën casting. Mm-hmm. Për aktor në Shqipëri. Më të shkoj u? Pa tjetër, pa tjetër. Kemi dhe provat edhe dëshmit që kjo kompani e jashtë zakonshme ka mbritur në Shkodër, është parë tek shkolla pyjore. Prandaj, urdo, mund të bësh casting. Ua, wow, thash, po pse s'më the, ua, po nuk e dija, kur thash që këjdo unë, pse? Po të shkoni, të dy, jeni të lirë. E di pse, rastësim base, po mua në rjetë më krasojnë me një aktorë në të re filma, po nuk e di pse. Po, bra. Me ka? Si të kolegë të ti i ke parë këto? Ato e vajzën, Tiffany, Stefani, diqka? Jo, jo, qëhet me ka emrin Lana, po mi emrin... Lana diqka. Lana diqka. Do të është Lana Delerej. Jo, jo. Është një aktore këtyre filmave për tritur. Kolegë, që ndodhë? Kolegë, kjo është ngjarje e madhe. Jo, duhet ta sqarojmë. Duhet ta sqarojmë sepse kjo të ngjall një lloj frike, një lloj pasigurie në rrugë të Shqipërisë. I tesh te shkolla pyjore pas kanal të Shkodër, domethënë vjet lut, vjen keq çfarë do. Ndodh që edhe këta se Hektor Jubani e ka filmos, e ka fotografuar. Dakord, pra tash të themi burimin, do të themi të vërtetën e gjithë. Të vërtetën. Çfarë ndodh? Ti ku shkon në Gjermani me ble furgon, nuk do me e ditë fare që shkru furgon. Pra, kjo kompani ka qitë makinën, e ka blerë dikush i cili në anglisht ka mungu ato dy të remësime. Koleg, mua më duket okazioni mirë, të më sidomos për karierën tënde, më duket aq më tepër që pas ke dhe... Jo, unë ke dija për të farë bërë. Pas ka dëshirën, më në njeni mirë, unë mund të, po doni më të bëjë producentin tuaj, të më po doni, po të dëshironi. Olek, dilë më mbroj, të që shkjo? Nuk kam që të mbroj, sepse sulmi është kaq i egrë. Pse, kolegë, pse të duke i egrë? Kur nuk mund të një kolegë, do më thënë, kolegë më habite sot me këtë gjënë, si mund të përfshish dy kolegët në një ditë shka, edhe është dhe pikem gjezit, do më thënë, fa, ke parasur. Jam bashkautor me Arditën, me kryedaktore.
Mos e ka bërë foton Ardita dhe... Jo, fotografin e ka realizuar një nga DJ-t më të njohur të Shkodrës, Hector Jubani, është shumë i njohur dhe në Tiranë. Dhe e ka nxjerr dje në rrjetet sociale dhe mua më vajti mendja tek kolegu, nuk vajti mendja tek gjashmëria rastore që ti ke. Kjo është një mi fjali do bëjmë mbrojtjen e të dyve. Po, pra, po. Kërkon meshkuj 935 dhe femra 922, kështu që ne dy. Po, më kujtua emri asaj vajzës. E shoh në këto komente. Atë që më merak, domethënë, që më merak. Jo, dua të di nëse më vërtet ngjaj kaq shumë se rrjeti plak. Tash po e shef. Se kishe pa në herë. Pse tash? Pra, kjo vajza quhet Lana Roade. Nuk i ngjan fare. Dhe dua t'i tregoj të gjithë ndjekësve ku e kanë parë gjashmërinë time me këtë vajzën e filmave për të rritur. O kopje? Kopje, kopje, domethënë kopje. Vetëm ngjyra e asaj. Vetëm ngjyra flokëve ndryshon. Po kopje, kopje. Ajo vishja që keni këtu. Jo, mua duket kopje, domethënë ky është një rast i mirë, është një rast i mirë. Jo, jo, nuk jam për këtë gjë, lutem, ne le t'ja lëmë lanës dhe kolegut. Me që jemi në këtë fushë, Gendazizin e njeh. Po, patjetër, patjetër. Shkrimtarin e mirënjohur Besnik Mustafaj? Ëh, njeh të dy. Ëh, por ky është Besnik Mustafaj, nuk më i riu. Domethënë është si ky shkrimtarët që është Aleksandr Dumas i vjetri, Aleksandr Dumas i riu, domethënë junior. Dhe Darvil Dara i riu, nëse të kujtohet. Pra ky është Besnik Mustafaj i riu. Se e përmendëm ne këtë Gentin, sepse ka një stand-up komedi sot në Durrës, domethënë dhe këta e kanë dhe në Tiranë, do ikën në Shkodër e kështu. Po sot nesër pas nesër, domethënë e premte këtu në dielën e Durrës, pastaj kthehen javën tjetër në Tiranë. Bukur. Por sot i keni në Durrës apo ti presin po vjen? Edhe mund të ikim në Durrës fakt. Ëh. Ja po kush dusi, koha është e mirë. U përmisu koha? Si është koha? Përmisu koha është e mirë sot. Diçka e mirë dhe nesër të darkën këta në orën 19 mos gaboj. Nëse doni të qeshni pra pa fund, ja ku i keni stand up comedy. Okej. Okay. Nuk janë vetëm këta dy, ëh, janë edhe tjerë. Dhe... Po këta dy i njohim ne. Po. Mirë, i mbyllëm këto. Domethënë kjo ishte në gjithsesi mendoheni që casting vazhdon. Donin 935 për mes. Dugajt e reja është vendosur casting i tornitorëve. Te Dugajt e reja. Afër është dhe Shkodra, domethënë pastaj duke par foton që mendon foton që keti kështu duke par foton tënde në profil në Facebook ata kanë parë ato që më shkruajnë non stop tash se s'duhet të tregoj mesazhet vendosni password a thot jo po 500,000 euro thot gjysore film vendos password koleg spak 1 2 3 4 dhe jeni në rregull ja të shohim se çan ndodh me passwordin e kolegut. Shumë e lasme, më mirë. Jo, derisa të futesh këtë pasuar, të vjen njoftimi, ke dalë në pension, ta gëzosh për... Por, ta një që mendoj unë, po të shkoj kolegu të këto casting, mund të përzidhe, mund të bëj shumë lek, dhe mund të nablen një makinë të re. Sa paguen për një film ta? Po, varet, koleg, më parë edhe një deri 1 milion dolar për film. I dalë në fix për të blerë një gjikas. Po, pse? Shparu po bëj për të rritur ka fmi, po shesim trupa ta në të brishtë, do më mere me mëndë. Ka, koleg, mund të një makinë dhe t'i shesë është mëndë kolegut. Nuk është nuk jam unë ai, domethënë. Mua më fala te G-klasi nuk. Pse nuk e do G-klasi? Nuk e do, pse do? Ti e do G-klasi? Po. Po, sidomos kur është Made in Albania, sepse jam dhe krenar që jam shqiptar. Po. Madje më ka rekomanduar sot zoti Dalipaj Agroni, më ka rekomanduar që të korrigjoj sepse kisha publikuar një thënie të Schopenhauerit që aty nuk i pëlqeu. Dhe që ta korrigjoj, duhet të këndoj një këngë patriotike live. Përveç kësaj, duhet të dërgojmë edhe një mesazh Schopenhauerit, i themi vla. Vla. E ke dhis. E ke dhis. Schopenhauerit e dërgoj që dje. Po unë të vetme në këngë patriotike live, që mund të këndoj është Rafaja Prefiku. Rafaja Prespaku. Okej, në regu, në regu. Leqim, G-klasin. G-klasin e kolegu. Po, ky është diçka mes G-klasit, karrocës Bylit edhe makinës Burgut. E kupto. Si quhen ndryshe këta? Edhe BC. BC. Ose Gaz 69. Po. Ti e di pse është u ka pasur Gaz 69? Jo, se di. Nga pozicioni i shoferit dhe i pasagerit. Është mërzë. Po edhe BC. Do të thotë. Okej. Nga vetit e
Shoferit, e qartë. Por kolegun e di që ka. Po ti ke TikTok? Jo, të lutem, domethënë dhe për Instagram është bërë peticion, bëhemi 1 milion shqiptarë që të hapim Instagramin. E kolegu më than, "Ma bën shesh me lule." Tani e hapa se vret njëri mendje për mua. Edhe ti se vret se poston. Po, normale diçka duhet të hedhim. Patjetër. Por kolegu ka TikTok, është vërtet. Unë nuk postoj as TikTok as Instagram. Janë kot. Po jo, se të dërgoj ndo një video dhe po nuk pa dhe nuk hapet, nuk e shef. A, e kupto. Kupto në më tepër në pozitat e ati që... E marrë, e marrë. E qartë. Po ti si hap video? Ato video që më dërgojnë ti, më vinë me një këshu mesaj që duhet të bëjnë gjithmonë verifikim në gjithdo lej video. Bëjë atë verifikimin edhe... Me të va mos keni një këshu TikTok. Jo. Por në shtëpi mund të them një gjithë tjetër që tani që kur kemi intervistuar Gjibanin, dhe jo vetëm nga kjo arsye, më thonë, o gjysho, ku e ke lënë barë. Po ti nuk më barë? Jo, por blersoj poezin. Jam i droguar me poezin. Pra ndaj, letë shojmë gjyshin. Ku e ka lënë TikTok? Po, pra. Mosu bënë, ashtu një të gjyshin. Gjyshin së livisht e fare, është foto mbi video, ku dion? Qa është, e vërtet është? është video e tiju. Po e bukur ishte? Shumë e bukur. Si u bëmë shumë? Vazhdoj në casting, shkotër ke. Kompanija, vazhdojnë, sepse kjo mund t'jetë s'ken filmi, kupton? Mund të bëhet e gjitha atje. Me gjyshin pagujnë më shumë. Lana Hum, si e kishte? Lana diçka. Lana Roades. Roades. Po gja e mërë interesant paska. Mund t'a përdojrë si password, kolik. Ashtu, ha? Po. Ose të shkosh ati të furgonit, të shë jam shoku ata. E kje si rekomendim. Të priti shojnë pa kredencialit. Tani, kolegu ka dash të bëhet astronaut. Të ketu një eksperiencës bënë në këto. Nuk ka eksperiencë, por... Këte nuk duhet të themë se pëstajt do në filonit më paregjikoni. Nuk ka një eksperiencë nga këto entuziastet, por kanë ndjekur... Ju them që më ka rëmby alienët, dhe më kanë marrë në anije, dhe më kanë këthy prapë ju se besoni, dhe unë këtu e mbyllë. Ma dje, kur e rëmbyen i bën casting. Por... E kishin këshu ato? Malakastër i bërë, mo. E kishin këtu. Në Malakastra janë alien. Në Malakastra kanë zirë një nga personajit e vetme. Dëmën, dy janë personajit më të famshme të Malakastras. I pari, pa dyshim, është Ankelet Alibej, që me një plumë vrau dy parti. I dyti është Mehmet Sheu, i cili vrau vetën me dy plumba. Lidhja. Qëpa lidhja, bukur? Letë shojmë astronautë të Malakastras. Gjete dora ti, muke. Mbaj që këtu, e vë! E, që ati beshe, të rovak. Do të alisu kesh fare këtu, e, dale pake, o. Që ku është këta bene, o, të rovak. Ore, po dale i sekundi, dale, se di une, dale. O, të rovak. O, të rovak. O, të rovak është pasor, është fjallë kalimi. Oke, letë mërë me gjatë serot, mërë me emisionin, sepse iftuar i parë në studio, i cili kishte ardhur, përshëndesim zotrin. Juli Gramatiku, i cili është... Që nga mbi emri, është i veçantë. Shumë i veçantë. Unë s'kam digjun dhe njërë mbi emri Gramatiku, kolegë. Jo, dhe unë në Gramatiku kam qenë yllë në gjimnasë, po. Po, dhe unë. Juli Gramatiku është student 70 veçarë. Po, dikur ka qenë një ingjinier mekanik, ndërsa sot është shumë i fokusuar në fushën e nutricionit. Është 70 vjeç dhe mund temi që është studenti më në mosh i studimeve për nutricion. Nutricionist bëhet me kurse, kolega, apo është degë mjekësisë, me sa di unë, specialiteti mjekësisë? Nutricionismi, po, do më thënë, por e kanë sfiduar tashmë, sepse bëhen me Google, bëhen me inteligencë artificiale. Është universiteti bujësorë. Atere, është student i regullt, le themi. Është student i regullt, po dhe sot ka marrë leje për qënë i pranishëm në programin të tonë. Jo, që nuk e prin leje. Po, du të ndjekë shkollën, gjdo orë. Ky nuk dit a lërë shkollën, si që kemi lënë me kolegu nërë pasër, kalonim tela? Po, mështë ta kishit lënë ju, do përzoni të bunit të shkollë tjetër sot. A i jeton vetëm me fruta dhe perime, dhe u bërë shumë ko që nuk konsumon ujë. Oke. Nuk t'i ujë. Êshtë që nga liga ime. Dhe sot do marim disa këshillat të vlefshme në fushën e nutricionit. E qartë, e qartë. Vetëm fruta? Fruta, në dhe mund, a i e merë ujë nga frutat. Këtë kolegu nuk t'i ujë, besë e di, po e merë ujë nga birra. 95% e birës është ujë. Oke. Mirë, pas pak, pas taj, në Skype,
Nga Italia do të kemi Evis Trokën, i cili është i përmarrës, por jo vetëm, është presidenti ekipit të futbollit San Giorgio Piana. Mm. Dhe vetëm disa ditë më parë, ekipi Arbëresh ka fituar kampionatin. Dhe kanë festuar me harez, sa i kanë vendosur flagën Palermos. Evisi ka kaluar peripeci në jetë nga një punëtor në një fabrikë, sot është i përmarrës i fabrikës së tij dhe i dy në fakt të përpunimit të mermerit dhe të mobilerive. Kjo histori suksesi. Po. Në Sicili është shumë i njohur. Bravo Elvis. Me pas ka fanellën kuqezi skuadra. Dhe ka qenë pikërisht ky shkaku pse ka vendosur të bëhet president i apo duhet ta thoj Milanit kolegë? Nuk duhet ta thosh këtë. Më fal, kërkoj ndjes. Keni derbin të hënën, apo jo, kole? Cilin? Derbin. Po, ja, vjene hëna. Me kësë skuadër luani? Me një skuadër nga Kina, nga Pekin. Nga Kina, po. Nga rejë. Nga Gjermania më pas, do të kemi Nasir Berishën, i cili do na flasë për këngën e tij më të re, në jetën time, po për kë? Në jetën time, ka qenë një qast, po kjo është këngë tjetër. Kur unë për ty, pa ta nevojë. Okay. Nasir Berisha. Është pra, një balad dashurie, një balad klasike rock. Nasir Berisha më tani, më dihet se kush është. Por duket se ky video jest shumë i suksesshëm sepse në muajt në vim do kemi dhe shumë poetë. Nasir është fantastik, me thënë drejt. Dhe do gatuojmë sot, do bëjmë spagheti ala siciliana, koleg. Me patullxhana. Me patullxhana. Po, çfarë rime. Po, po. Jemi në. Edhe me domate është ala siciliana e gjithë. Okej, tani. Por një sekond se më kujtua mua. Po ai keku me hurmara bie. Ishte dje. Mund të them që në gjithë këto muaj, në gjithë këto muaj mund të ketë qenë receta më shumë e shijshme që ka bërë Florenca, sepse sigurisht ajo i gatuan me shumë shije, por ajo kishte nivele të shijes tjera. Në frigorifer kemi, futen frigorifer, s'u se kam problem ta. Fan klubi i Florencës ishte rritur goxha shumë. Më fal? Fan klubi. Po, po, përshëndesim grupin e pensionistave që na shet çdo mëngjes. Kujt? Grupin e pensionistave. Ka një grup pensionistë? Është një grup pensionistë, që rastësisht kishin qenë duke kërkuar zotin bashkim. Po. U kishte ikur bashkimi dhe do kishim dalë ne, dhe nga kanë ajo ditë nuk janë shkëputur më nga programi jo. Po bashkimi apo pare? Bashkimi pas ka gjak për të parë, do. Po është e qartë. Të kemi sa spagheti me valxhana. Atëre, tani fillimisht. Do kemi gashin. E mbani mend gashin? Gashi është një rrugë që ka shpëtuar nga kriza financiare Stingun. Dhe Sting, ca kohë ishte keq me pare. Tha, me këtë bëj duhet me. Edhe ka bërë me, jo vetëm me Gashin, po dhe me disa tjerë. Në atë kohë... Nëse është Gashi që një funë ka qenë lojtari kombëtarës? Jo, a i lërë se nga ka humba të golin në figurë, do më thënë, me Zvicërën. Me Zvicërën. Mos ma haro atë, kur doli Loriku me të kuqe. Doli tek për tek më për tjerë. Po, pra, po da këshim bërë atë, këshim kalu grupin, po nese. Gashi është tjerë, është këngëtar dhe mbash me Stingu ka këtu këngën Moma, që ofse të kujtohet. Po. Edhe Stingu kaloi atë... Periudën. Është një nga enigmat e mëdhatë, muzikës është Stingu që adotet ajo këngën. Ndërsa tani e kemi Gashin pa Stingun, se Stingu ka ikë në drejtin pa ditur, do është ashtë në Shkodër, Midnight Sun. Djeli me snak. Djeli me snak. Sa duket është metaforike, poetike. Është metaforë, po lek. Normal që është metaforë. Casting i atë nuk është metaforë. Më çmendë, po më detyron të shkoj, ha. Po jo, pastaj do ashtu nga suksesi im edhe. Ose të paktën shkruaj skenarin. Skenarin. Po, shkruaj. Tash unë sa tipet kënga. A. Do fillon ashtu. Do fillon. Mirëdita. Jam i Traulikut. Djegim Gashin. Ku fillon? Ai këtu. Me pas këtë komplikum skenarin.